Zvendos kryeministri Brace i jep apelin e fort qytetarve. Zvendos kryeministri Erjon Brace përmes një postimi në Instagram ka falenderuar bluzat e bardha, të cilat ndodhen në vijën e parë të luftës me COVID-19. Brace gjithashtu ka ftuar qytetarët që të bëjnë durim dhe të çmojnë sakrificën e mjekëve. Postimi i plot. Nëse e keni me zemër atë falënderimin, ato duart trokitjet për mjekët, infermierët, atëherë bëni durim. Çmoheni realisht shërbimin dhe sakrificën e tyre. Ti që je i moshuar, ri në shtëpi. Ti që del për pazar, mbaj distancën, laj duart kur kthehesh. Ti që nuk rido të patreguar makinën e shtrenjt, bëj foto dhe hidhe në Instagram. Nuk do kusht të shorukve. E gjitha kjo nuk përballohet vetëm mjekët, infermierët vetëm, ne vetëm. Jo, të gjithë bashkë bëjmë tonën gjën e duhur. Edhe pak do jemi mirë.